Çfarë prove tjetër kanë sjell? Me rëndësi për prokurorinë dhe për nuk ka pas ndaj provë konkrete. Nuk ka qenë këtë kryesisht prova rrethanore të dëshmitarëve që cilëtojnë që nëse është nisë në drejtim të dënjetës 10 minuta pasi ajo ka kaluar anej. Këto ka qenë kryesisht deklarime me atë sa ka pas njohëri, jo njohëri direkte, po njohëri indirekte që ka të gjupe personave të tje. Kamrat e sigurisë? Po, është rëndësishme ta potencej. Asni dëshmitar. Asni dëshmitar nuk e thotë që e kopo dhe njetën me rasejnë bashkë. Po të hypë në veturin rasejnë. Asni dëshmitar. Okej, por motivi që kanë ngritur prokuroria, nëse duke fajsuar rasejnë, i ka dhe një motiv në gjarës për cikën arsyë? Jo, rrët është njëna për rekomandime dhe të gjykatës apelit, është të cëpër fundu të dëdosh për një vrasje të ramë, pa ditë motiv. Zyrtarisht nuk ka qenë edhe sot nuk e di motivit. Të përshkruar nga prokuroria? Përshkruar, dhe të vrasje të ramë, edhe kështë ma shumë. Mbrojtja pretendojnë se nuk është bërë hetimi duhur, mirë po si pas prokuroris nga dëshmite konstatuara, ky pretendim është në kundërshtim të thellë me provat. Mbrojtja pretendoi se nuk ka prova direkte, mirë po prokuroria e Pejes ka pretenduar se ka shumë prova rrethanore që vërtetojnë të kundërtën. Prokuroria e shtetit ka deklaruar në pretendën përfundimtare se, me administrimin e provave në shqyrtimin kryesor, është provuar që i akuzuari ditën, kohën, vendin dhe mënyrën e përshkruar në akt akuzë, i ka kryer veprat penale për të cilat akuzohet, andaj, kërkoj nga gjykata që të akuzuarin të shpall fajtor, të gjykoj në bazë të ligjit dhe të detyroj në kompensimin e shpenzimeve të procedurës penale, posaçërisht të merret parasysh e kaluara kriminale dhe vetë besimin që e ka pas pala e dëmtuar në familjen e të akuzuarit, ashtu që t'i shqiptohet një dënim maksimal. Në një losë e më më shfatru familjen, në më jam në altë mi për shkollën, Me mi të ngu smin, pës me mujt as mu rrit, ata Allah i ka rrit, për i ka rrit me trup të rrudhën, me frig. Nuk kem një njeri që e kry një vepër, se e bëjnë një ditë shka, po mërë pasysh shka, që ta më hoj, me konë që isim bjen mishë, dalë dvrasë, po mërë e kombra që ku jam. Qoft pa hiri, qoft me qëllim, qoft burri kur të ponë një një qëst, po në burë e sujsh është herë, e bona, një klasi zotë i sytë, e bona, po mos me pas kur farë lidhje, mos me pas kur farë dyrnije me të akuzohë, i shumë e fështirë.